Horoskopi ditor e Merkurit 8 gusht 2018. Dashi. Sot do të jetë një ditë e mirë për të lindurit tek kësaj shenje. Nëse doni të spekuloni pak, sot keni fati në dorën tuaj. Në punë do të përfitoni nga rastet që do t'ju vinë. Në dashuri do të konkretizoni një dëshirë. Demi. Kërkohet angazhimi fort nga ana juaj. Këshilla për sot është se duhet të bëni më të mirën tuaj në punë, nëse duhet të fitoni respektin e atyre që ju rrethojnë. Mos jini kategorik dhe të prerë në çdo gjë. Binjakët. Intuita nuk ju tradhton, sot jetë ju këshillojnë të veproni në bazë të instiktit tuaj, sepse do të jeni shumë intuitiv. Në punë duhet të jeni serioz për të shmangur çdo zhgënjim të mundshëm nga ata që ju rrethojnë. Gaforia, sot do të ndjeni pasiguri të shumta në vetvete. Do të ndjeni të shpërqendruar dhe nuk do të mund të merrni iniciative të rëndësishme. Në jetën private, nëse jeni vetëm, do të programoni një mbrëmje të shkëlqyer dhe brillante. Luani, kjo e sotmja nuk do të jetë një ditë shumë e mirë. Sepse diçka do t'ju bezdisi sot, prandaj bëni kujdes me miqësitë sapo krijuara. Në punë mund të vinë pagesa të papritura, sidomos për ata që janë në profesion të lirë. Virgjëresha, sot do t'jeni të sigurt në vetvete. Intuita do t'ju udhëheq në të gjitha vendimet që do të merrni. Në punë do të kapni sa më shumë mundësi të reja që ju ofrohen. Në dashuri do të merrni një moment pauze. Gjërat duken mirë. Peshorja, një ditë e mirë e mërkura, do të njini miqë të rinjë që do t'ju bëjnë për vete me kulturën dhe ekolencën e tyre. Në fushën e ndjenjave, partneri do t'ju abis me originalitetin e ti. Akrepi, probleme në horizont, ato lidhen me punën tuaj, gjithsesi do t'jetë problemi vogël për t'u zgjidhur. Yjet ju këshillojnë që të keni më shumë besim në vetvete dhe të pranoni limitet tuaja. Do të surprizoheni. Shigjetari, sot do t'jetë dita e zgjidhjes së sapeve. Bëhet fjalë për zgjidhjen e një keqkuptimi me një kolegun tuaj. Në dashuri duhet të reagoni me qetësi, mos u nxitoni. Ajo që duhet të bëni është të ndani të vërtetën nga gënjeshtra, bricjapi. Juve ndjeni të sigur tek vetja dhe i besoni intuitës suaj, por këshilla është se duhet të dëgjoni këshillën e njerëzve që ju duan të mirën dhe që ju vënë përballë realitetit. Kështu që merrni parasysh sugjerimet tuaja. Dita do t'ju ecë mirë. Ujori, lajme të mira për sa i takon punës tuaj. Gjatë kësaj të mërkure ju mund të merrni një uri të reja që do të jenë shumë të rëndësishme për zgjerimin ose zhvillimin e fushës tuaj profesionale. Kapni mundësitë. Peshqit. Ju vendjeni të pasigurt, do të keni nevojë për besim dhe siguri nga ana e atyre që ju rrethojnë në ambientin e punës. Në jetën private do të keni nevojë për pak fat, por mos ju humbisni shpresat.